Të nderuar shikues, ne jemi rikthyer në studio me të ftuarin e këtij mëngjesi, deputeti i Partisë Demokratike, zoti Luçiano Boçi, tashmë është me ne. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Mirëmëngjes. Por i takohemi sërish bashkë në këtë studio në një atmosferë protestash. Studentët sërish të rikthyer në rrugë. Si e keni parë evolucionin e kësaj proteste dhe kauzës së tyre në këto ditë? Ka një lloj vendosmërie të studentëve për ta vazhduar, sikurse ka një përpjekje galopante të shumëfishtë të qeverisë për ta shkërmoqur protestën. Kjo duket jo vetëm me angazhimin e policisë, por edhe me presionin e madh që kryeministri i bën pedagogëve, i bën stafeve akademike në përgjithësi dhe rektorëve në veçanti që ata të trysnojnë pjesën tjetër të varësisë tyre me qëllim që studentët të kthehen, themi, me dhunë akademike në auditor, sikurse kemi parë dhe skena kur policia në mënyrë të jashtëligjshme ka hyrë në ambientet e universiteteve, ka ndaluar student, ka cënuar dhe ka dhunuar studentët, që është krejtësisht e palishme. Çka do thotë që kemi një konflikt i cili nuk është zgjidhur në tërësinë e tij, por vazhdon, kërkesat e studentëve nuk janë plotësuar sepse dalja atyre nuk është e kotë dhe sigurisht vendosmëria për të realizuar kërkesat duket që është e madhe, pavarësisht mënyrës së artikulimit tani të protestës, që në fakt është në ritme më shumë bojkoti sesa në ritme më shumë zëri para kryeministrisë, po kjo nuk është e rëndësishme, këto janë formate që studentët, duke qenë se kanë disa leadershipe, i organizojnë dhe i bëjnë vetë. Dhe unë gjykoj që qëndrueshmëria e protestës nuk varet as nga numri atyre që dalin para kryeministrisë, dhe as nga numri e atyre të paktëve, sipas njuzeve që vinë her pas here, që futen në auditore, në fakt në bazë të bindjeve dhe shtytjeve partijake. E vërteta e madhe është që nuk zhvillohet mësim në universitetet e Shqipërisë, në universitetin e Tiranës, sikurse në universitetet e rrethana. Këto akuza, replika, denoncime për përfshirjet e eksponentëve partijak, qoftë edhe të grupeve rinore, mos e kanë prishur pak imazhin e kësaj proteste, ndërkohë që kishte një vlerësim dhe konsiderat të lartë në opinionin publik për gjitha kauzat e tyre dhe mënyrën se si protestuan dhe rezistuan në rrugë? Më shumë se sa imazhin, sepse ato janë organizata që do ekzistojnë, kanë prishur mënyrën e organizimit, pra kanë hyrë ato interesat partijake, trysnia e familjes, e origjinës së majt apo origjinës djathtë, gjë që nuk duhet parë në rastin e një proteste studentore. Ka bërë që të ketë një lloj bifurkacioni mes grupesh, le të themi, ndarje. Ka një lloj përplasje, themi, të ideve dhe të rrugëve të zgjidhjes së protestës dhe të mënyrës komportimit ndaj asaj çka artikuloi kryeministri si zgjidhje të kërkesave të studentëve. Ka këndvështrime të ndryshme, pra këto këndvështrime të ndryshme, ndoshta politike, më shumë majtas, ndikojnë që protesta pastaj të ketë edhe këto çedencat e vogla që duket 4 veta futen në një klasë, 5 veta në një tjetër dhe del dikush nga fakulteti sepse do bëj detyrën dhe thotë që mësimi ka nisur normalisht. Këto kanalizime arrin të prishin kauzën? Brenda, jo, nuk e prishin kauzën, brenda deklaratave thonë që ata që mungojnë s'do marrin mungesa, çka do thotë që bojkoti është masiv. Nuk e prishin kauzën, kauza vazhdon. Dhe thash, kauza e studentëve nuk është për atë 100.000 lekë vjetra të tarifës së bachelorit që i interpreton Rama. Rama 100.000 lekë i paguan për vot në fushata elektorale dhe 200.000 lekë, dhe unë nuk besoj që një kauzë kaq e madhe, siç ishte dhe siç është kjo e studentëve, të degradojnë në 100.000 lekë vjetra, 200.000 lekë vjetra, që Rama e ka modalitet të nxjerrë nga xhepi për të fituar interesin e tij të pushtetit. Por ju nuk do arrit të dëmtohet. Zoti Boçi, gjithë kjo që po thoni ndoshta ka qenë një indicje edhe për një apel, një thirrje që keni bërë dje përmes rrjeteve sociale edhe për pedagogët. Ju thatë se ata ishin shpresa, janë klasa intelektuale, çfarë mund dhe çfarë duhet bëjnë pedagogët në këtë fazë? Pedagogët, bota akademike në fakt është bota e cila është lënë më një anë më shumë nga politika, është me prizuar për konceptin tim. Ajo është avangarda një shoqërie që ndërton idet, jep shtysat ekonomike, idet ekonomike, është konsulentja kryesore një qeverie serioze dhe këshilluesja kryesore e kësaj qeverie, sepse tek e fundit universitetet janë burime jo thjesht të mësimdhënies, por dhe asaj çka ne kërkojmë në vite që aty ka dhe kërkim shkencor. Kërkimi shkencor është ekonomik, social, psikologjik, filologjik, është i gjithanshëm. Dhe në këtë mënyrë sjellje që ka bërë gjithmonë politika në mënyrë veçantë kjo qeverisje këtyre viteve, unë prisja dhe kërkoj nga pedagogët një reagim tyre, sepse tek e fundit protesta e studentëve thash nuk ishte për 100.000 lekë vjetra.
Ajo është për universitetin publik, pozicionin e tij, degradimin e tij, rënien e autoritetit të tij dhe shndrimin e tij në një dyqan me qera ku studenti është klient dhe pedagogu shitës e kanë thënë të një ambienti me qera, ndërsa pedagogu nuk ka autoritetin, nuk ka pagën e dur, është hyn në pagat më t'ulta në rajon, madje edhe Kosova, i cili është një shtet shumë i ri, ka një standard shumë të lartë për vlerësimin e pedagogëve. Ka një pozicion krejtësisht, domethënë, të papërfillshëm në rolin që duhet ketë akademiku në mbarvajtjen e institucionit të arsimit lartë, sepse ligji i arsimit lartë degradon pozicionin e tij, dhe unë kam pritur dhe kam kërkuar që pedagogët të dalin protestë, sepse thash, protesta e studentëve ishte për universitetin. Dy elementet kryesorë të universitetit janë studentët dhe pedagogët. Dhe çdo benefit që kërkojnë studentët si ndërhyrje e atashimit buxhetit 5% për arsimin përgjithësi dhe arsimin e lartë në veçanti, sikurse ndërhyrjet në infrastrukturë, në investime në biblioteka, janë benefite që i kalojnë në mënyrë të drejtë për drejtë edhe pedagogut, pozicioni i tij, komoditeti i tij për të bërë punë shkencore. Edhe çështja e përfolur nuk ka konflikt, sepse Rama përgjatë gjithë kësaj kohe u mundua që ta paraqes pjesën e protestës sikur ishte një konflikt midis studentëve dhe pedagogëve. Sikur sot është një konflikt midis studentëve vetë, të shkëlqyer ose për ndihmë ekonomike me studentët e tjerë. Pra ju dhat një lajm 3700, po janë 140.000 studentë, si 3700 është bërë një VKM për 3700 studentë, janë 140.000. Kjo VKM është një zgjidhje e përkohshme apo do të jetë një zgjidhje afatgjatë? VKM-ja dikush nga studentët dje tha, domethënë dhe përshëndes, është antiligjore. Në fakt unë e vura re me vëmendje 778 që me demek kjo ndërhyn nuk përcakton kufirin tavan të tarifës në bazë të referencës ligjore, pra është aligjore dhe është bërë me qëllim që diku të zbatohet, diku mos zbatohet. Po thoni se ky nuk është një detaj aksidental. Jo, nuk është aksidental. Nuk mund të ketë VKM kaq aprofesionale, aligjore që dali kryeministri dhe të shënoj tarifa është 100%, po studentët do paguajnë 50%. Ku jemi, në çfarë shteti jemi, ka referencë apo s'ka referencë? Që qëndrojnë pas kryeministrit. Sigurisht ekspertët, por dhe vetë kryeministri, sepse qenia në politik të atashon dhe një kulturë ligjore që ti e fiton për gjatë ekzistencës në politik. Pra dhe në rastin e kësaj VKM-e që unë shoh që bëhet një zhurmë gjigande, ne shohim që ka një veprim të fshehur që ajo mos funksionoj. Ju i dëgjuat, keni qenë kontakt me studentët dhe keni parë që në shumë fakultete pagesa është bërë dhe 100% në raste, në shumë raste. Pagesa është shtyrë në shumë raste tjera është bërë me këste. Dhe nuk dihet se si kjo puna do shkoj dhe për më tepër zgjidhjet e studentëve që u kërkua nuk ishin me VKM, ishin ligjore të përhershme. Studentët nuk janë ngritur vetëm për veten e tyre, vetëm për paratë e tyre, për paratë edhe të brezave që vinë, jo vetëm për mënyrën se si trajtohet Universiteti i Arsimit i Lartë në këtë vit, për atë çka vjen. Pra, po flasim për disa zgjidhje të cilat prevalojnë për këtë moment, për një periudhë ndoshta të pacaktuar, por jo afatgjatë. Studentët kërkuan zgjidhje edhe imediate, por që të pasqyroheshin në mënyrë dhe në formë ligjore që askush nga politikat mos ketë fuqinë ti ndryshojmë pas. Pra ndërhyrje ligjore dhe dy ndërhyrjet kryesore ligjore që kanë kërkuar studentët ka qenë ligji i buxhetit, atashimi 5% dhe madje të bëhet me ligj kanë kërkuar studentët dhe ne këtë kemi kërkuar njëkohësisht, dhe ndërhyrja tjetër ishte abrogimi i ligjit të arsimit të lartë, që është në gjitha frymat, gjithë frymën që përshkron 8 kërkesat ose 9 kërkesat e studentëve në tërësi. Ata përmbajnë betejën për abrogimin e ligjit të arsimit të lartë, sepse aty është baza e skeqjes, nga buron edhe mungesa e investimeve dhe pozicioni i studentëve i papërfillshëm në të gjitha hierarki drejtuese të universitetit, është hequr roli, pozicioni i pedagogëve, mos financimi i pedagogëve, mos financimi dhe i vetë studentëve dhe ngritja e tarifave nga universiteteve. Abrogimi është domosdoshmëri apo ligji edhe mund të rishikohet dhe të shërbej? Unë them është domosdoshmëri, krejt domosdoshmëri, sepse ai ligj nga mënyra e strukturës, sepse ka arkitekturë ligji, ka një përfundim, ka një dalje që unë e kam thënë, ndoshta është mangur në debate, është kapitulli 12 që është akoma më i rëndë për pozitën e universiteteve publike, duke i shndruar në universitete publike të pavarura. Pra duke i hequr dhe atë mbështetje sot që qeveria, shteti duhet i jap universiteteve publike dhe duke i hedhur
kështu siç janë traskapitur në tregun e ashpër përplasjes edhe me universitetet private, që për hir të vërtetës duhet themi që në një periudhë shkurtër kanë arritur të performojnë sipas mënyrës tyre, sepse kanë menaxhim më perfekt, janë më të vogla, lëvizin më shpejt në treg, kanë dhe pjesën e reklamimit, pjesë që universiteti publik, duke qenë pedagogu në pozicionin e atij të shitësit me qera, nuk e ka pronën e vetë, nuk e ndjen që e ka të vetën dhe është i atrofizuar në gjitha lëvizjet e veta, promovimet e veta, në jetën e vetë akademike, sikurse ka prishur çdo marrëdhënie me studentët. E thash, nuk është një konflikt midis studentëve dhe pedagogëve, midis vetë studentëve, është konflikt midis universitetit publik dhe qeverisë. Dhe zgjidhjet s'mund të jenë me VKM aligjore dhe s'mundet të shmangen siç janë shmangur, por duhet të ketë zgjidhje ligjore. Asnjë nga kërkesat e studentëve nuk është plotësuar. Kërkesa bazike, mos harrojmë, ishte 5%. Kërkesa tjetër ishte karta studentit. 5% që u quajt absurd dhe i pamundur. Pavarësisht se ishte një premtim. Po premtim dhe po të hapim videot e Ramës dhe programin e qeverisë 2013-ës edhe 2017-ës është shënuar e zeza në bardhë dhe është artikuluar. Edhe një pjesë e kërkesave tjera të studentëve. Dhe në debatet. Dhe pjesa tjetër vjen nga kjo gjë. Dhe karta e studentit ka një faturë financiare, ka ligji, vetë ligji që kontestohet e ka që përcaktohet një zë i veçantë në fondin e ministrisë. Atëherë kur patëm amendime pse Rama nuk e lëvizi buxhetin, pse la buxhetin për arsimin e lartë 0.46%. Dakord, studentët do paguajnë ke bachelori atë të famshmën dhe zhurmën 50%, po universiteti vetë, si do gjej, atëherë do shtoj një tarif. Se flitet për një tarif, do shtoj një shërbim dhe do marr para përsëri studentëve, sepse ai është lënë në një betejë të papërballueshme. Pra, thelbi i çdo gjëje është abrogimi i ligjit të arsimit të lartë. Rama është mang, është ndërhyrja në buxhet, është marrja parave, sepse në fakt për shkak kohës shkurtër ne e themi marrja e parave oligarkëve dhe dhënia e parave 105 milionët kalimin në buxhetin e arsimit. Kjo duhet ishte bërë në mënyrë progresive dhe sot ne do ishim në 5%, sikur ato paratë mos ishin devijuar në mënyrë të gabuar në investime që nuk kanë vlerën reale të emergjencave dhe të investimeve të sigurta që duhet të ketë një shoqëri. Ishte realizueshëm. Është, them, i realizueshëm për arsye se ekonomia shqiptare, ambienti, themi, i tregut lirë në Shqipëri, i ka aftësitë për të gjeneruar të ardhura që shoqëria, që shteti të investojnë në sektorin më perspektiv dhe më të sigurt, që është sektori i burimeve njerëzore, që është rinia, që janë studentët, pasi dhe në atë trendin e zhvillimeve ekonomike botërore, elementi kyç kryesor që rrit ekonominë botërore të një vendi të rajonit është teknologjia, është pjesa e menaxhimit, por pjesa kryesore në 70% është pjesa e trurit, është pjesa e investimit në arsim dhe aftësive profesionale. Keni thënë se ky ligj duhet dhe do ta anulohet. Madje Partia Demokratike në disa momente e ka artikuluar edhe faktin që kjo nismë do të shkojë në gjykatën kushtetuese. Çfarë ka ndodhur me këtë nismë? Nisma ishte atëhershme dhe në fakt ka pasur një debati është zgjidhur dhe zgjidhja është dhënë nga kryetari Basha, i cili ka thënë që me ardhjen e PD-s në pushtet, menjëherë ligji i parë që do abrogohet është ligji i arsimit të lartë. Po e ktheni dhe ju në një premtim? Sigurisht premtim, por nga ato premtime që ne i mbajmë dhe jo nga ato premtimet alla Rama që nuk mban asnjë dhe nuk zgjidh asnjë problem. Urojmë të jetë kështu jo vetëm për studentët. Faleminderit që ishit sot me ne. Faleminderit dhe ju.